Dhe një kam pas fatin e mirë që këtu kam pas të gjithë pedagogët dhe artistët që më vinin nga lokali. Çfarë shef, artist, violinist, violoncellist, aktor, të gjithë, regjizor, të gjithë, aty e kisha në lokal dhe ishin njerëz me shumë kulturë që do të thonë gjeta dhe unë vetëm. Kujt i ke shërbyer për shumë artistë? Të gjithë. Paprësisht. Emrave që janë sot të njohur. Është Roberto Redoja, është Lorenzo Radovani, është një ibrej i madh që ka vdekur. Ibrahim. Ai e kishte buxhek, thoshte. Kjo Barcelona kishte vendin e vet ai atje, vetëm aty rrinte e mbjetheshin gjithë, se ishte njëri i papërsërishëm. Çfarë porosie ka? Kemi një porosi. Po, ke dyrë një ke me gaz, tre korçë dhe kafe. Tre korçë. Cila është puna më pjesa më e vështirë e banakut? Oh, Ladi. Pjesa. Jo, është e rëndom. Por që edhe kjo ka vlerën e vet. Edhe kjo. Po sigurisht se duhet të pastrosh. Duhet të pastrosh, ë? Kur ti vi klienti duhet të shkojë e bardh bor. Jo se ca ka herë që i gjej këtu ke ca lokale që i gjej të verdhë. Edhe kjo ka të vetën, çdo gjë ka të vetën, por që art është kjo pasaj. Do të thënë, kur e fillon punën zakonisht? 5 e gjys jam këtu. Në 5 e gjys. Sa vite ke që zgjoheshim 5 e gjys? 30. 30 vite që zgjoheshim 5 e gjys, ë? Tani ndërkohë që do bësh të kafen, do më tregosh një kafe e mirë. Cili është sekreti një kafe e të mirë? Është Dora. Dora. Sigurisht edhe ekspresi ka të vetën, çdo gjë ka të vetën, edhe bluarja ka të vetën. Do të thonë janë një mori edhe lagështia e ambientit janë shumë gjëra, do të thonë që kështu. Por në fund fundin është Dora. Si thaj, nuk është pata Skënderbeut, është krau. Është krau. E dallon ti për shkakun kur duhet ta ndalosh pajisjen? Patjetër. Patjetër. Kjo duhet bjerë kështu. Pika pika në fillim. Jo, direkt kështu ja. Ata ishin sa filloje, jo, ja, kështu. E kafe do të vijë dali krem, kremoza. Në dhe në asë mos digjet, se po të jedhësh më shumë, pak më shumë të digjet. Po edhe pak më pak e dele hollë. Êshtë e vështirë të shërbesh artistëve? Është knejsi. Është knejsi? Është knejsi shumë mave. Po pse është knejsi? Po knejsi se janë sa të thjeshtë, a që dhe të afrushëm, a që dhe të komunikushëm. Po në azeli nuk janë pak? Jo. Jo? Absolutisht. Absolutisht. Po kënë rëzi. Janë nga më të thjeshtë. Po të tregoj një aspekt. Se Tima Flogo, një rast atje ke Barcelona kur ishim, a që rrinte gjithmonë lokali plot edhe nuk kishe shansë të gjeje në herë karike, jo tavolin, ashtu. Edhe kishin qenë kënë një lokal, se tu ashtë më i fisë, më i bukur që ishte bo në atë kohë. Edhe që kishe pirë kafe, edhe erdi. Tha të shimë të në bësh një kafe të mbledhë vete nuk, se atje shkova se... Duhet shkoja. Më quen. Ta shimë duhet një kafe të mbledhë vete nuk, po spinin kafe në time nuk mbledhën vete. Mi bon s'kisha që të bëja, si ishte ashtu. Edhe si të fuash mund me sasaj, vune e tre kutia kafe, një të ullë ato, pinë kafe, dhe ikën. Ajtë të thjeshtë janë. Ajtë të thjeshtë. Bëhet në njërë baristi edhe psikologu i klientëve? Pa tjetër. Pa tjetër, psikologjin e klientëve, do të thënë. Barzagu thot një shprej që njeri ju është produkt e ambientin dhe afsia ti është në përshtatin dhe i ti ambientin. Unë do t'i përshtatën gjitha moshave. Dhe unë komunikoj me gjitha moshat, si me ata që janë 20 vjeç, edhe me ata që janë 50, edhe me ata që janë 40. Sepse duhet të njohësh psikologjinë e njerëzve, patjetër. Kjo është aja, pra ne thash, komunikimi është art në vete. Kush e do më shumë pijen, një artist apo një jo artist, si banakirëç? Të jemi i sinqert, e pin edhe. E pin edhe. E duan do të thënë një teke. Një teke apo një dop, jo. E kanë qef kë i got. E mban më ndonjë që ka qenë shumë pije dashës. Pije Ibrahimali. Ibrahimali. Po, pije dashës. E donte shumë. Pije dashës, pije. Ka pas koktele në ato vite? Nuk bënim. Nuk bënim. Nuk kisha mundësi, isha tepër i zënë. Kisha shanse me bërë, isha tepër i zënë. Ishe non-stop lokalin, 24 orësh. Cili ka qenë kombinimi që bëje më së shumti në atë kohë? Vetëm kafja me... Po të gjitha me... Kaçurel?
Ka qore kafe, macchiato, cappuccino, gjona, ne koktel edhe e bëja me... E bëja? Po, po, si ma nëjë, koktel shua sa jo, jo me... Ka qoreli me qërë ishte? Qoreli, përzi, konjak, fërnet, ponç, që duhet. Pa, 5 kafe një rashtu, të duhi me gaz, një rrën soda. Ta kërkojnë më sot kaçurelin? Po. E kërkojnë, a? Po, vinë studentët. Vërtet? Po, si, a? Vinë studentët, kam su që atje, edhe më vim këtu. Më kanë gjimu ka mrapa. Qërë thua, do ma bësh i kaçurel mu? Po, atje dhe me... Vetëm ta provoj, është era e parë që provoj kaçurel. Mu shi një kaçurel, o, andi. Tani, me qa bëhet kaçureli? Me ponç, me fërnet edhe pa konjak. Ponç, fërnet dhe pa konjak. Po. Ky ishte, si me thënë, alkoli i kombinuar në atë kohë, shoci. Shoci asaj kohë. Shumë pak, sa për ta provu, se... Ose hidhi në dogma, bëjmi... hidhi atë direkt të të mundi. Ja praktiku. Qa ma të burë. A kjo është? Po. Ashtë e kombinuar, ashtë e bërgati. Fot edhe i copaku. Edhe një copaku, dhe? Kjo ishte si pia e luksit në atë kohë? Ja, pije, vodka, kështë pije. Konjaku po e pini shumë. Atë një ishim edhe shumë administrata, do më dhe në punëtorët, atje dhe unë kisha një mardhënje shumë të mirë me ta. Funksionon do të për shumë pa i që rasë njerëzit? Po ja, s'ka shansë. Nuk mundër dhe? Ja, s'ka shansë. Në 30-20 mijë lekë dita ishin. Gjithmonë ishin që rasë? Po, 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 po. Po pse, kanë qef shqiptarët të ti që rasë? Ja, i respektoja unë. I respektoja ti? Gjithë pedagogën nga gjitha fakultetet. Po politikanët jo, vinin dhe nuk paguanin? Jo, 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 paguanin. Paguanin gjithmonë, e? Vetëm kur i thoshe unë, të i keni për me. Bile të thoshin pse, po. Ja, i thoshe kam dëshirë, respekt. Sepse ma shpërderit. Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.